30 ditët e ardhshme mund t'ua ndryshojnë fatet këtyre shenjave. Ja kush po hyn në periudhën e fatit, ka momente gjatë vitit kur gjithçka fillon të përputhet. Jeta duket më e lehtë, rrugët hapen vetë dhe një ndjenjë e brendshme shtyn përpara pa hezitim. Astrologët e quajnë këtë periudhë amplifikim solar, 30 ditë kur dielli ndriçon sektorin më të favorshëm të horoskopit tënd, duke rritur vetbesimin, qartësinë dhe energjinë për të vepruar. Disa e quajnë fat. Disa e quajnë momentin e duhur. Por të gjithë e ndjejnë ndryshimin dhe tani, pikërisht këto shenja po hyjnë në 30 ditët më të begata të vitit të tyre. Kjo është periudha kur mundësitë vijnë vetë, vendimet marrin formë dhe jeta i përgjigjet dëshirave me një shpejtësi të pazakonshme. Dashi, në qendër të vëmendjes me fat dhe vendime të shpejta, ndërsa dielli ngjitet në pikën më të lartë të hartës së dashit, ritmi i jetës rritet menjëherë. Gjërat që kanë qenë të bllokuara nisin të lëvizin, projekte të vjetra marrin dritën jeshile, bisedat e shtyra hapen pa presion dhe mundësitë që i kishe shënuar si të humbura rikthehen me një derë të re. Këto ditë, Dashi hyn në një fazë ku guximi dhe fati ecin krah për krah. Situatat që dikur dukeshin të vështira tani duken të thjeshta. Njerëzit vërejnë praninë tënde, puna jote bie në sy dhe besimi në vetvete të ngrihet natyrshëm. Është periudha kur një vendim i marrë në 5 minuta mund të ndryshojë 5 muajt e ardhshëm. Universi nuk të kërkon të presësh. Të thot vetëm një gjë, vazhdo përpara. Gaforja, qartësi emocionale dhe pikërisht ajo bëhet forca jote. Periudha e fatit për gaforen nuk është me shurmë. Është e qetë, e thellë dhe shumë më e fuqishme se duket. Për 30 ditë, mjegullat që ke mbajtur në zemër dhe mendje fillon të shpërndahet. Marrëdhëniet gjejnë pajtim, familja bëhet më pranë dhe lidhja me vetveten forcohet në mënyrë të ndjeshme. Gjatë këtij cikli, gaforja mund të presë lajme të mira që lidhen me shtëpinë, stabilitetin emocional, vlerësimin personal ose financat. Nuk ka rreziqe të mëdha. Ka një rivendosje të qetë, të sigurt, që të nxit të ndihesh më i mbrojtur dhe më i orientuar. Gjithçka që ka rëndësi të vërtetë për ty, njerëzit, vendimet, mundësitë, do të afrohet vetë. Dhe ajo ndjesia e paqes së brendshme, që vjen ngadalë por e saktë, do të udhëheqë drejt zgjedhjeve të duhura, njëra pas tjetrës. Peshorja, magjia e marrëdhënieve dhe rrjedhëzimi kozmik, ndërsa hapet dritarja e fatit për peshoren, panorama jote shoqërore ndryshon rrënjësisht. Njerëzit e duhur shfaqen pikërisht kur duhet. Pyetjet që të kanë munduar marrin përgjigje. Lidhje të reja krijohen lehtë dhe ajo që dikur dukej rastësi, tani kthehet në mundësi reale. Gjatë këtyre 30 ditëve, peshorja do të tërheqë vëmendjen pa përpjekje. Sharmi yt bëhet magnet. Romanca thellohet, marrëdhëniet profesionale forcohen dhe ekuilibri që ke kërkuar prej kohësh fillon të formohet natyrshëm, pa luftë, pa stres. Mësimi i madh i kësaj periudhe është i thjeshtë. Pikërisht kur ndalon së kërkuari ekuilibër me ngulm, jeta vetë të vendos aty ku duhet. Në këtë interval, gjithçka dhe të gjithë që janë të rëndësishëm për rrugën tënde do të afrohen vetë. Britsjapi, pas pritjes vijnë frytet e punës, për britsjapin fati nuk vjen me bujë. Ai ndërtohet ngadalë, si një premtim i vjetër që më në fund po mbahet. Këto 30 ditë janë pikërisht kështu. Rezultatet e përpjekjes së 6 muajve të fundit fillojnë të duken qartë. Punët marrin ritëm, projektet që dukej sikur lëviznin me ngadalësi marrin shtytje dhe njerëzit në pozita vendimmarrëse fillojnë të shohin qartë vlerën tënde. Në këtë periudhë, ndikimi yt profesional rritet. Mund të marrësh aprovime, mbështetje ose një rol që e meriton prej kohësh. Fati yt nuk vjen nga rastësia, por nga puna e palodhur që tani po jep shpërblim. Kjo është dritarja kur pozicioni yt forcohet, reputacioni rritet dhe gjithçka që ke ngritur me durim fillon të stabilizohet. Ky është momenti kur rruga hapet, jo sepse ishte e lehtë, por sepse ti nuk u dorëzove. Peshqit, fati fshihet në zërin e zemrës. Për peshqit, kjo është një periudhë e rrallë. Intuita jote mprehet aq shumë sa edhe ëndrat fillojnë të dërgojnë sinjale të qarta. Shenja ka kudo, në fjalë, në njerëz, në rastësi që nuk janë më rastësi.
Për 30 ditë, universi flet me ty në mënyrë të drejtë për drejtë dhe madje vetë do të habitesh sa saktë e ndjen drejtimin, kreativiteti rritet, shërimi emocional përshpejtohet, dashuria hap dyert të reja dhe rritja shpirtërore shkon paralel me të gjitha. Plagë të vjetra zbuten, njerëz të rinj hyjnë në jetë në momentin e duhur dhe mundësitë të së kaluarës rikthehen në një formë më të pjekur. Kjo është periudha kur zëri i zemrës është udhërrëfyesi yt më i saktë dhe këtë herë është aq i qartë sa nuk mund ta neglizhosh. Shigjetari, lëvizje përpara në çdo drejtim. Shigjetari ndodhet tani në ciklin më dinamik të fatit. Dyert hapen shpejt, planet e udhëtimeve marrin formë, mundësi të reja profesionale shfaqen dhe idetë tua marrin vlerë edhe përpara se t'i shkruash. Ky është sezoni yt i vërtetë. Planeti yt sundues, Jupiteri, amplifikon çdo hap dhe çdo mundësi. Gjatë këtyre 30 ditëve, rrugë të reja hapen në karrierë, financa dhe vizion personal. Forca e të thënit po sjell rezultate të menjëhershme.